Kopraci milioner. Një herë një kohë, në një fshat, jetonte një tregtar i pasur i quajtur Richard. Ai kishte fusha të mbjella dhe shiste grur dhe perime. Puna i shkonte aq mirë sa ishte bërë milioner. Njerëzit mendonin sa i bënte një jetë luksoze. Por në fakt Richard ishte shumë koprac. Babi, të buzët e mia janë ngrisur. Më duhen një palë të tjera. Unë e sa po t'i blem, para 2 vitesh. Do që të më bësh të varfër? Babi, këmbët më janë rritur. Edhe shiko sa shumë që më vrasin këmbët. Vetëm këpucët e reja vrasin. Dhe kjo do të thotë që ti nuk i ke mbajtur mjaftueshëm. Dhe ato janë ende të reja. Prandaj, merr këtë dhe bli një pomadë për këmbët e tua. Pomada kushton gjysmë dukati, ndërsa këpucët e reja 30. Po, babi! Mjaft, largo, tani! Të gjithë paratë mia duan. Ky ishte Richardi, që nuk harxhonte asnjë qindark për asgjë. Ndërsa dhoma e tij e thesarit ishte plot me arë, perla dhe diamante, këpucët i kishte të grisura. Familja i kishte rrobat me arna dhe familja bashkë me shërbyesit hanin vetëm 2 herë në ditë. Një ditë, Richardi po ecte në treg, duke ndjekur shërbyesit të cilët mbanin thasët me grur. Ai nuk paguante kur karrocë për të ngarkuar thasët. Ai kaloi pranë një furre. Furtari sapo kishte pjekur një tortë të madhe me çokoladë. Aroma e mirë e tortës e tërhoqi Richardin dhe ati i erdhi një oreks aq i madh si kur më parë për të shijuar atë tortë. Si t'ja bënte i gjori Richard? U ktheve? Çfarë ke? Asgjë. Mos nuk je mirë? Jo, unë dua një tortë të freskët, të ngrohtë, të butë edhe me shumë çokoladë. Sa e shijshme. Prit, unë do të bëj jo një, por 10 torta për ne dhe për shërbyesit dhe punëtorët. Çfarë? Çfarë? Jap se të thash që parë që nuk dua asgjë. Ti do që të më bësh të varfër. Mirë. Atëherë po bëj vetëm një tortë për ty, mua dhe fëmijët. Po pse duhet të ha dhe fëmijët? Dua të them, do të prishën vëmbët. Mirë. Po bëj një tortë të vogël vetëm për ne të dy. Pse edhe ti dashke tortë? Nuk po ju besoj dot veshve. Mirë, do të të bëj vetëm një tortë të vogël për ty. A ta shpëton kjo thesarin tënd? Bëj e shpejt, me si po presje ta kafshoj. Kështu, gruaja e Richardit po që vetëm një tortë të vogël me çokoladë. Ajo ishte e lëngshme, e butë, e ngrohtë dhe plot me çokoladë. Richardi e hëngri i uritur, pastaj lëpiu gishtat dhe lëpiu edhe pjatën. Por gruas nuk i dha asnjë kafshat. Ndodhi që aty kaloi një ëngjël dhe i pa të gjitha. Dhe ai u zëmrua shumë. Kaq i pasur edhe me fat, edhe prap kaq koprac? Sa i keq. Mirë që nuk e ndan pasurinë e tij me të tjerët, por nuk ploson as gjërat më të domosdoshme për familjen e vet. Mendoj se ai ka nevojë për një mësim, po një mësim të mirë. Kështu, ëngjëlli priti ditën e nesërmen, kur Richardi doli për në punë. Pastaj, ai mori formën e Richardit, u fut në shtëpi dhe thirri të gjithë shërbyesit. Ju të gjithë, pa jeni këtu. O, zotri! Sa po takova një ëngjël që më këshilloi të ndaj pasurinë me të gjithë ju. Ai më tha që po nuk e bëra, do të vdesonte. Shkoni, shkoni në fshat dhe u thoni të gjithëve që sot unë do të hap dhomën e thesarit. Të gjithë le të vinë të marrin ç'të duan. Shkoni pra, tani. A, po, nëse dikush qofte dhe unë përpiqem t'ju ndaloj, më rihni me shkop dhe më dëboni nga shtëpia. Dhe mos harroni, po nuk e ndava pasurin time, unë do të vdes. Si të doni, zotri?
Me njëherë, shërbyesit shkuan në fshat dhe përhapën fjallën e pronarit të tyre. Shpejt, i gjithë fshati erdhi në shtëpinë e Richardit dhe mori diamant, arë dhe para nga dhoma e thesarit. Në mesditë, kur Richardi u kthye në shtëpi për drekë, ai pësoi tronditjen e jetës. Të bërë njerëzit! Atër duhet të arrahim e shkop! Si mund të bëjmë këtë? Është pronari! Harove çfarë na tha ai në mëngjes? Duhet të arrahim dhe të adubojmë! Dhe kështu, Richardi i shkretu dëbua nga shtëpia, nga shërbyesit e ti. Ai shkoj tek oborri mbretit dhe ja tregoj vetë mbretit të gjithë historinë. I gjithë shati ka vjedhur pasurin time, madhëri! Por ti vetu kishe thënë që të vinin e të ndanin pasurin tënde. Për këtë ka edhe dëshmitar. Unë kam qenë në punë gjatë gjithë mëngjesit, madhëri. A jeti Richardi i vërtet? Kush është ai? Ai është një mashtrues, është një hajdut, madhëri! Është e pamundur të dalloheni. Por nëse unë duhet të zgjedh, pse të mos besoj një njeri që e ndan pasurin përball një tjetri që është aq kopratë sa që edhe familjen e vete lë pa ngrën. Madhëri, ju do të më fusni në burg? Ndoshta. Madhëri, mos e bëni, ai po thotë të vërtetën. Ai është Richardi i vërtet. Unë jam një ëngjël dhe e bëra këtë sa për t'i dhënë një mësim të mirë. Arrestojini atë, madhëri, ai u përpoqë të më marrë pasurinë. Madhëria juaj, si gruaja e ti, pasuria më përket edhe mua. Unë e pranoj që burri im është një, si ta them, një kopratë i keq. Ëngjëlli me që i dha një mësim të mirë, nuk bëri ndonjë gabim. E shikon, Richard, ç'të duhet pasuria kur edhe njerëzit më të afërt janë zemëruar me ty, madje shumë, për shkak të sjelljes tënde. Je treguar aq kopratës, sa që nuk ke më shok, madje edhe familja jote e quan të drejtë të shoj në burg. A është kjo jeta që ti dëshiron të bësh? Jo, madhëri, më vjen keq, tani e kuptoj fajin tim. Shumë mirë, po të jap mundësinë e fundit që të korrigjosh gabimet e tua. Faleminderit, madhëri, dhe për të festuar ndreqjen e gabimeve të burrit, unë do të shtroj një gosi për të gjithë fshatin. Mirë, shumë